Nuk po të ngacmoj më shumë, se ke satsë. Jo, jam djalë lufte, edhe respekt se jam shkryminist i shtetit tim, edhe respektoj çdo urdhën të Albin Kurtit, sot, për sa të shkryminist i shtetit tim, një respektoj çdo urdhën tina, si qytetari i Kosovës. Mie, po tash, unë me thonë vërtetën, kur kënoj herojt e kamit, dhe kënoj trima që kanë pas pushkë ndorë, ta t'i kthejmë Albin Kurtit me këtu për politikë, politika shkon e vjen, mirë po mund të thëjmë diska për Amor Shradinin, kom pas komandant. Sot më i më thonë politikë, së më pëlqen politika atina, se përkloj politikën e tina, po që ka më në thëmë, bre, se është një luani luftë, së bu, një luani luftë, së bu. Fakt, Ramushit kër i këndohet për kontributin në luftë. Për luftë, jo për pasi. Hashim thashim, më nëjë për gjatë luftë, së më smiran politikë, së që ka më nëjë. Gjdo një që është i gjallë, kraj luftës, unë e i kënoj vetëm për luftën, me pas mjën e me to heqë. E respekt e kur shë, që do mjën votën e epi që du si epi, mirë po unë ata që i kanë qenë luftë për dy vete që i kanë nëjtë stojek bombave të armikut, unë aty një kënoj me ndjenet më të majët. Me politikë me tasë mjën e. Pak nëse, Ramushi ka një spaka dhe pjo përzijet në punë, se po këm dënë e vetë. Më ka qëllur shumë ndaja, më pak kur e merë kongën. Pa, pa, i ka hije, veç, ha? Për vej si ka hije. Pa, nuk isha, tham, ja, qëtë si ka hije. A di pse? Ja, ja, ish. Që veç në gjëma e fjallë. Pa, i ta i qëtë, ja. Si ka hije, ish. Arbe, jo, a di pse i ka hije. Qure? Që veç ta vam vetë një fjallë. A, ish. A di pse nuk i, pse, unë i di pse nuk i ka hije për ju, po tarëm i ka për mu pse i ka hije. Ta është ishë në dëgjë muti, su ko ti të kishe qenë luft. Ku ju kanë vrarë dhe vlazit? Pa, në fakt është... Ndë gjë mu, ja ka njës kongës. Pra të momente ka qenë zoni me i buku që është ndëgju njerë, si këndim. Se, ja u kekë mërzin gjithë shoshtarëve. E ka thonë se s'duhet me qarë për trejma, ta kanë vdekë për mës vdekë, për mës... kanë vdekë për mës vdekë kur kur. Pa, në fakt... E, ta shi e i ku ka këtë nga to, momente më kritike tjetë stina, për mjë dhonë zemër shtarëve tjerë, Për e valla sot janë gojë kongën për në pasë që u kënjohë që të nguë. Kur nalësh me mëndu për këti aspekti, në fakt, Ramushi ka këndu edhe në momentet më të shtira, ka këndu u shtarve. E thash me ere të regja bashkë me Beshir Gashin e Muj Krasnishin, kanë edhe videot e incizuara mes u shtarës duke kënduar. Unë që në kamarinë. Adem Jashari, thuhet që në fakt bashkë me Hamzen, kanë rënë duke kënduar Animoj Shqipni Mësuj Marova. I pike kështu që një lidhje shumë drejt për drejt e rezistencës tonë me këngën. Ndështëta përshka këtë inspirimit braz pas brezin e përmjat këngëve. Ndështëta pëse për generata e generata rezistencën e vetë me e kemi pas këngën, kure menën. Kuj djunë, vitet 90-a, Me qka kemi rezistu na, pos me... Pos me kangë. Pos të imbet qifteli e sharki, të ullë me një hodë dhe të bërë rezistencë drejt për drejt.